Bravo! Bravo dhe ti, lullet! Ta! Lullet! Mami! Bravo! Që qenë nga oriz? Oriz i ka lyr. Oriz i lyr? Me ngjyra ngjyra. Pa jo që është një gërm? Jo, është një buton. Po na i bjoll. Sot duhet të shkoj të fjim. Kjo është gërma rë. Po e ka mami me rë. Kjo është gërma kë. Isabel. Unë i gjithë të spajnë. Bravo. Mamë, hake, e gjithë të spajnë. Që ti gjemë, ti mbushim këto tubat me të njëjtën ngjyrë. Kjo është ngjyra jeshile. Ne do vetë. Oke, ti mami gjej dhe ti Sofia një? Merë dhe ti një. Atër ti mbushi me ngjyrën në rozë, Isabel. Ti Sofia? Unë po marë ngjyrën e kuqe. Jo, jo, marë ngjyrën e Lela. Lela? Oke, Lela. Këtë dhe ta bush me Lela. Lela. Lela, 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 Lela. Rozë, rozë, rozë. Kam bushur me Lejla. Dhe kuqe. E bushet ti me rozë. Na bushet kuqe. Ska mbaru alam. Se ka pra me rozë. Të pëlqen kjo loja? Sofia. A vë Isabel ja more dorën. Bravo. Ti merë dhe verdën, Sofia? Bravo, gocat. Ja more dorën ju. Bravo, bravo! Hemi! Ja se nëzjerë mami, të ndimon mami. Urdra. Bravo, Isabel! Bravo! Bravo dhe ti, Sofia! Bravo! Staj u këtë të rëzëm të të bëjmë dhe Lela. Oke, bravo! Bravo dhe ti, Sofia! Oh, më fëtë edhe një portokallë të pëtash. Bravo dhe Sofia, s'ka që. Bravo, goca! Bravo. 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 E të mova, të shumë. Ta vej unë? Në. Oke. Sa. Nuk qenë ka doja. Isa. Sofia. S-O-F-I-A. Sofia. Sofia. E vure e bravë. Mami. Do pastrosh? Tani do shi flurat. Pastër, pastër. Mavash, mavash. Mavash, mavash.